Fillimi i vitit ri shkollor në shkollat e komunës së Ferizajt sot ka nisur në kushte të reja dhe rekomandime shtesë të profesionistëve shëndetësor për ruajtje të shëndetit publik. Ndër shkollat më të mëdha të Ferizajt është edhe shkolla fillore Tefik Çanga, ku paraditën e sotme fëmijët e nivelit të ulët fillor po mësoheshin se si të radhiten në distancë për të hyrë në shkollë. Drejtori i kësaj shkolle, Basri Hasani, potencon se janë bërë të gjitha përgatitjet që mësimi të nisë në grupe ashtu siç kanë planifikuar autoritetet e fushës së arsimit dhe mësimi ka filluar mbar duke i njoftuar fillimisht nxënësit me kushtet e reja dhe me arsyet se pse po veprohet kështu. Është një fillim pak më ndryshe. Dhe natyrisht që me fillimin e pandemisë ju nënshtruam sfidave të reja. Kjo në ndodhi edhe në mars, ju kujtohet, me mësimin online. U te kalu ajo fazë, tash kemi filluar mësimin në klasa. Janë bërë gjitha përgatitjet edhe teknike edhe profesionale. Janë bajtur mbledhjet e aktiveve, mbledhjet e këshillave të klasave, janë bajtur mbledhjet e këshillit të arsimtarëve, është formuar task force, është bërë një plan operativ. Sot kemi filluar, të me thëmë, task force ka vendosur në mbledhjen e kaluar që të fillohet me nivelin 0, me klasët e para dytat dhe tretat dhe me klasën e 6. Ndërkaq, me 21 shtator fillojmë me kapacitet plot. Orët nuk janë të shkurtuara, por janë sipas udhëzuesit të mashtit. Mashti lejon në përmbajtje 25% kufizime, kështu ora është 30 minuta. Domethënë ashtu është, nuk është orë e shkurtuar, por është rekomandim vendimi i mashtit. Kjo është pa tjetër që të bëhet në këtë mënyrë, për arsye se klasët janë darë në dyshe. Dhe me thënë, ndërimi i mësimit të mesëm, të mësimit të ullët, shkolla e mesme ullët, fillon para dite prej orës 8 deri në 12:30. Pastaj duhet i pastrojmë klasët, i dezinfektojmë, dhe fillojmë me mësimin fillor prej klasës parë dhe në klasën e 5. Dhe me thënë, është një organizim këtë ndryshe dhe kur nuk kemi kapacitetet mjaftueshin kuptimin e hapsirës, natyrisht ne duhet të organizohemi në këtë mënyrë, duhet të bëjmë ndërrimet ndryshme. Është sot pak dita e parë dhe çështje emocionale, prindërve kemi prezencë, po mundohemi t'i shpërndajmë. Kemi edhe një donator prej komunitetit që do t'i shpërndaj do çanta e ka krijuar këtë situatë, po mundohemi me gjitha mënyrat dhe me gjitha kapacitetet që i kemi dhe dijen që i kemi në këtë situatë të re, dhe me thamë që përshtatemi me maska, me termometra, dhe me thamë u amasim temperaturën. Kujdestarët e klasave kanë folur orën e parë vetëm për çështjen e organizimit në shkollë, kushte pandemie me fëmijët, po shpresojmë se prej nesër do të bim në normalitet. Ndërkaq edhe për prindrit që po shoqëronin fëmijët e tyre për në shkollë, dita e sotme ishte më e veçantë se fillimet e tjera të viteve shkollore. Në mesin e tyre ka urata për fillim të mbar, kënaqësi që fëmijët po u kthehen bankave shkollore, por edhe droj se si do të rrjedh situata me infeksionin COVID-19. Vjet kam pas një fëmijë, kanë qenë 30 vjet, 26, tash ishin 15, besoj që është shumë më mirë se sa që ka qenë më herët. Se vitin e kaluar, mirë, po pandemia apet është ai problemi kyç. Që është një sfidë për mësues, për prindë, për fëmijë dhe për gjithë. Unë besoj që ata është shumë më mirë me qenë shkollë sesa prej shtëpisë, që kemi qenë vjet me Zoom me këto gjëra. Është edhe ka qenë pak sfidë për neve. Është edhe pak më e rëndë. Se me pas vetëm një fëmijë është okay, po nëse i ki 4 ose 3 është pak më vështirë. Me të drejtën po. Është vëllim pak e patën bisedë pak më herët është sfidë. Unë besoj që kemi qenë problem. Po ta shohim tash. Po, kemi para fillor, po, pas një kohë gjatë, domethënë që kemi pauzu, na fëmijën kemi pru për herë parë në parashkollore, ishte pak një sfidë edhe për neve si prindëve, për fëmijët të i pas parasysh edhe për mësim dhanë se është pak mbajtja distancës, mbajtja maskes, është një sprovë e re për gjithë neve, veçanërisht për fëmijën, por me gjithat pregatitjet në shkollë ishin nivel, që i përgëzej stafin e shkollës, edhe fëmija më duke në gjithë ishën të përgatitur ashtu si shkërkohen në bazë të regla
dhe kështu që shpresoj të kenë sukses edhe fëmia dhe nëngës. Po, është e padiskutueshme që është një farë lloj pasigurie, mirë po, unë mendoj që shteti do t'i merë masat e duhura në momentet e duhura. Dhe gjëmë, të e posë për asyqë se dhe vetë jam profil arsimur, dhe e kemi të qarë që mund të ketë mangësi, mirë po, besoj që prapër është kontributi shumë edhe sukseset janë matë arritura në objekt shkollor, se sa nga mësimin e distancë që është majtë në online ose qëfar dhe forme tjetër. Ndjemi mirë, në të aspektin e përgjës shumë mirë, por tash pas e erdhëm këtu të shkolla e shohmi që distanca nuk matë fare, që dhe mos për nëzënësit dhe prendit i shëfë që gjithë janë duke nejtër bashku. Ne jemi, kemi më mundu me ban atë distancën, por e shohme që nuk është. Po duke i parë kushtet tona që kemi në Kosovë, mendoj që janë kushtet për me fillu. Shkak se mësimi shumë a mirë ban atë në objekt, sëse në distancë. Veç shkollave fillore, një pjesë e nxënësve ka filluar procesin mësimor sot edhe në shkollat e mesme. Në shkollën e mesme profesionale të muzikës Qesk Zadea në Ferizaj, thonë se kanë nisur mbar, por janë ngushtë me hapësirë dhe numri i madh i nxënësve do të jetë sfidë për organizimin e ri mësimor. Realisht, ne si hapësirë jemi në kriterin e nevojshëm që duhet me pasë duke u bazuar numrin e nxënësve. Por e kemi analizu mirë situatën, të u bazu në kushtet e shkollës dhe jemi mundu me izbatu në përpikmëri rekomandimet dhe vendimet që kanë arë për ministrisë dhe dëkas. Na sot kemi fillu me klasën e 10 dhe me shkollat, me ciklin e orët të shkollës fillore. Uroj që kam e nashku ky vetë si që nashkoj sot dita e parë. Unë e kam pas një drojë pak matë madhe që kam e pas probleme shumë matë madhe, por për fatë mirë dhe të ju falenderu gjithmonë stafit të shkollës, po edhe mirë kuptimit në zënzve, ka shku perfekt dita. Jemi në fazë ku tash kemi fillu vese me mendu, sepse në ndojnë edhe një avë ditë, kur kam e ardhë dhe gjeneratat tjera. Kështu që jemi fazën e analizimit të opcioneve për me kriju kushte sa më normale, sepse di që kushtet nuk do t'jenë normale, por jemi të mundu, edhe pse kam e qene vështirë, të e modë pasysh hapsiren cilin e kemi sotë. Po, nështë të shkurtimi i orës nuk është gjo e mirë, por prapë po mendoj që është shumë e mirë se sa aje procedura online që ka qenë. Kështu që këtu ora do të bëhë 30 minuta, nuk besoj që kanë me humë shumë nxënësit, sepse 30 minuta që menoj që vlenë mjaftu shumë për një orëmë si mojë. Sot për qudi, ka qenë një ditë perfekte, thash fillim, ku gjdo gjo ka qenë në ato parametrat e rekomandimeve edhe këshilla që kemi marë prej Ministrisë dhe Institutit Qytetësisë Publike. Procesin mësimor pas 6 muajsh ndërprerje e kanë rifiluar sot rreth 24.000 nxënës Ferizajas të nivelit fillor dhe të mesëm, të cilët mësojnë në më shumë se 60 objekte shkollore. Ata janë të obliguar që gjatë gjithë kohës sa qëndrojnë në shkollë të bartin maska dhe ta ruajnë distancën në mes vete.